Kepi Rodonit vitet e fundit është ndryuar në një destinacion për pushuesit jo vetëm nga Shqipëria, por edhe ata të huaj. Me një natyrë mbreslënëse, por edhe dy monumente të trashëgimisë kulturore, ky vend ka të rritur vëmendjen e turistëve të shumtë. Ktu ndodhet edhe Kalaja e Skënderbeut. Që në hyrje të Kepit të Rodonit është vendosur një tran në një distancë rreth 1 km nga zona turistike, ku çdo automjet duhet të paguajë një shumë sipas tarifave që një subjekt privat ka vendosur për të vizituar këtë zonë. Një nga zonat më të bukura të qytetit bregdetar, që të rrejë jo vetëm ata që preferojnë plazhin, por edhe të apasionuarit pas historisë, duke qenë se mbart monumente me vlera të jashtëzakonshme, së fundmi është ndryruar në pronë private. Kurdo që ka menduar të kaloj fundjavën apo pushimet e Kepi Rodonit, nuk duhet harroj që do të mund të kaloj vetëm kundrejt pagesës.